Nuk është se dua t'i jap një rol tjetër pozicionit deputetit, është tjetër vlerë, më saktë. Efikasitet parlamentarizmit. Pse? Sepse sot ne jemi një republikë parlamentare, për hirë së vërtetës, dhe nuk kemi as republikë drejtorësh dhe as republikë ministrash. Kjo është një gjë që statusi i deputetit i lejon të drejtën e marrjes së informacionit për çdo gjë që deputeti e ndjen të nevojshme. Ashtu siç është dhe drejta e informimit që ka çdo qytetar për sa i përket problematikave apo edhe ju gazetarët që drejtoheni gjithmonë, është një drejt kushtetuese. Ajo çfarë un kërkoj nëpërmjet këtij ndryshimit të projekt ligjit ose shtesë të projekt ligjit për sa i përket statusit të deputetit, është transparenca, sepse un mendoj që transparenca e veprimtarisë dhe e vendimarrjes së administratës publike shtetërore është domosdoshme për sa i përket të jetë prezente në jetën e shoqërisë shqiptare. Dhe ajo çfarë unë dua të theksoj është që mbikëqyrja ose efikasiteti i informimit nëpërmjet pra ndërhyrja e ligjit të drejtës së informimit në këtë drejtim është një e drejtë kushtetuese dhe ligjore. Pse e them këtë gjë? E them këtë për të... E bëni këtë sepse keni ndjerë një pengesë, për shkak të tjetër. Ajo që duket është fakti që ka një tendencë për të injoruar përpjekjen e deputetëve të opozitës për bërë... Jo vetëm të opozitës, edhe të deputetëve të mazhorancës. Po, dakor, deputetëve të mazhorancës. Po, atë që ajo që është më dukshme. Ajo që unë dua të theksoj është që... Ju thoni ka një mungesë transparencë nga administrata publike. Po, këto dy... Përgjese për ballë parlamentit. Këto dy qëllime, po themi, pra, e drejta kushtetuese dhe ligjore, kur përdoren me efikasitet të plot, bëjnë që administrata publike të jetë, pra interesi publik të jetë i pacënuar nga njëra anë, nga ana tjetër është përgjegjshmëria që duhet të ketë administrata publike në përdorimin e pushtetit dhe aq më shumë rrit efikasitetin e luftës kundër korrupsionit.